Përshëndetje të gjithëve në këtë transmetim të drejt për drejt me zhvillimet kryesore ka seancë plenare sot është Bledi Çuçi në interpelancë Ministri i Brendshëm do të kemi lidhje nga Praga me kolegun Ermal Qori, por së pari titujt kryesor. Saulan Balla i Partisë Socialiste u takua me presidentin Bajram Begaj për të konsultuar për datën e zgjedhjeve vendore. Pas takimit Balla tha se Begaj e ka kthyer presidencën në normalitet, ndërsa sa i përket datës tha se nuk ka preferenca. Sot në Prag të Çekis prezentohet projekti ambicioz i Komunitetit Politik Evropian. Report Televizion siguron agendën e takimit ku parashikohet se do të mbajë një fjalim dhe kryeministri Rama. Pjesë e takimit do të jenë 44 lider. Një 26 vjeçari nga Elbasani identifikuar si Alberto Puzi është sekuestruar pasuria me vlerë 3.5 milion euro, pasi dyshohet se i ka përfituar nga veprimtari kriminale. Disa i kishte regjistruar në emër të vëllezërve Gentian dhe Bashkim. Organizata politike ka ndërmarrë një nismë ligjore për garantimin e minimumit jetik. Aktivistët kanë dalë në teren për mbledhjen e 20.000 firmave në të gjithë vendin dhe ky objektiv pritet realizohet ndoshta dhe më pas të dorëzohet në kuvend. Të paktën 31 persona me shtyrë 20 fëmijë janë vrarë pasi një ish oficer policie hapi zjarr në një qerdhe për fëmijë në Tajland. Media ndërkombëtare thon se autori ka ekzekutuar edhe gruan dhe fëmijët e tij dhe më pas ka vrarë edhe veten. Chelsea ka rezultuar një rival shumë i fort për Milani në super sfidën e mbrëmjes së djeshme në UEFA Champions League. Londinezët kanë fituar me rezultatin 3-0, ndërsa 3 pikët e para mori dhe Juventus që mposhti 3-1 Maccabi Haifa.